flet shumë, nuk di ku të filloj. Për shembull, Chucky është psikopat me jo psikopat, ky është psikopat sociopat, është domethënë njëri me të meta, nuk duket fare aty, duket si një gjë e shplar pa jetë fare. Pastaj kjo maska është domethënë ekspresioni i maskës flet për tatuazhin vet. Okej, okay, ti pëlqej tatuazhi Fasliut. Domethënë jo fare, e kundërta. Okej, okay, më fal, kujtova se të pëlqeu diçka këtu. Domethënë shumë merr vesh nga tatuazhi. Tatuazhi domethënë reflekton vet, domethënë krijimin vet, është dram. Po, është dram. Kam zgjedhë emocionin e mërzitjes. Po kjo nuk është mërzitje, kjo është dramë, domethënë pse më bëre stres. Tatuazhi për mua flet pse më bëre Fazli, pse më krijove se nuk e dua as vetëm. Po shikoj veten në pasur dhe nuk e dua fare. Të flet tatuazhi? Më fal? Tatuazhi të flet? Tatuazhi duhet flasi dhe po më thotë jo, nuk dua të ekzistoj fare, do të di sa më shkruaj. Se po të foli dhe me thonë nuk e di. Jo, po jo gjithmonë flet për mirë. Se është ti flasë, është ti, mos të thej për gjithë. Shikoj tani. Kemi dy opsione, ose do ju them që çdo gjë është e bukur, teknikisht shumë e bukur, e do qep gojën, ose do them me vërtet, do fus shik energji, do fus shik dinamik, se po shikoj që vetëm energjia juve është komplet out, si kur sjeni në studio, nuk ju ndej fare, po dhe, do më dhe imagino të arrinjë një pikë që tatuajit të thotë të më komunikoj mua jo nuk duat të ekzistoj. Pa si e mirë, që të thotë bërë, të thotë Ok, Kristi, po dhe tatuajit që të pëlqeu? Tatuazhi që më pëlqeu. Okej. Okay. Ishte tatuazhi me thikën, ishte Kalimës. Po, edhe këtu është një gjë që më pëlqeu, është loja me hapësirën. Domethënë fytyra brenda hapësirës, pastaj borshliku ishte domethënë artistikisht shumë e gjetur kjo gjë. Faleminderit. Ama prap personi si quhet Mike është tmerr. Këtu nuk është, këtu është thjesht një fresko, duket si një plak 80 vjeç që është në krevatin e vdekjes edhe dacit. Kurse Mike është një gjë që të meron. E di që më mungon... 30 filmash... është lot, Mike. është lot. Jo, dua të shikoj më shumë teror. Do më thënë, gjdo tematik që trajtoni, dua të aqoni deri në fund. Po, prandaj kam bërë brënda thikës, që të tjapi pak atë... Jep teror brënda thikës. ...emocionin e frikës. Po, ta një thika... Qiko, të ndërso, vatash... Thika e simbolizon Mike Myers. Po, po, do më thënë, gjetja brënda thikës edhe loja me hapësirën pëlqeu shumë. Vetëm më duket prapë si e shplar, si nuk... Do më thënë, kur tatuashi Fazliut më transmenton të auto vdekje, do më thënë që nuk do të egzistoj vetë, tatuashi jot nuk më thot gjë, thjesht më thot që, okej, okay, ke përdor hapësirë shumë mirë. Kjo është, do më thënë, si e mendoj unë. Të falenderojmë shumë, Kristi, për opinionit të në kaj që si qërë. Tani do të doja... Tani nuk do të doja, në fakt, po ka ardhur momenti që njëri nga konkurentët tanë të eliminohet. Dhe mendimi im është që mund ta thoni se cili kush mendon që duhet të eliminohet sot. Te kjo sfidë është ideja që te Fasliu. Fasliu nuk e ka marrë maksimumin. Okej. Okay. Tatuazhi që do të eliminohet vet është ai Fasliu. Jo. Normal që Fasliu. Fasli, shiko. Ti ngulloj shumë i keq tani, po thjesht dua të them që fut qik më shumë mendim në ato gjërat që bënë, është thjesht kjo. Nuk po tem që nuk vlen si tatuajist, absolutisht jo, gjithë kemi ato periudat e krizës, do më thënë, kreative. Thjesht besoj që ti e në një krizë kreative tani, si të tatuajist, jo, dhe kjo nuk është gjë e keqe. Unë thjesht kam shumë pak eksperiencë, po, vetëm një vit kam që merë. Nuk është gjë e keqe, mos e merë gjithmonë si negative këtë gjë që po tem. Është gjë të t'inspiroj, të çoj diku tjetër. Me vërtet e kam. Faleminderit. Perla. Edhe unë për ty Fazli, më vjen keq. Dhe vetëmja gjë që dua të them është mos u dekurajo. Sepse është thjesht çështje eksperiencë. Edhe arti i tatuazheve, si çdo zanat tjetër, si çdo punë tjetër, ka nevojë për orë pune, ka nevojë për praktikë, dhe ka nevojë për shumë angazhim, shumë vullnet. Dhe nuk po të them që u eliminove edhe mbaroi karriera jote. Jo, je në fillime dhe me sa di un je ai që ka më pak eksperiencë nga gjithë. Kështu që nuk është problem të vish pranë meje. Po. Një Duart Rokiti për Fasliun. Kaq heshtje. Tani, doja edhe unë të thoja po të njëjtat fjalë. Po mi mori perla nga goja, po doja të thoja gjithsesi unë vlerësoj shumë guximin tënd. Po, faleminderit. Edhe kjo do të tregoj gjatë rrugës që ja vlen.
dhe nuk dua fare të demoralizohesh nga faci që po largohesh sot. Unë në fillimet e mia jam. Po, pikërisht kjo dhe mbi të gjitha je në fillimet e tua, je i vetëdijshëm dhe erdhe këtu. Ju kështu jepi forca tani. Sigurisht. Nuk ishte ajo fjala që the unë do dalo i pari oj fundit. Tani. Sigur realizua. Kur dole? Dola i pari, po mirë. Gjithsesi unë dua t'ju falenderoj që më bëtë pjesë, më pranuat. Për mua ishte eksperiencë e bukur, edhe pse zgjati shumë pak. Di të them që këtu s'kam njohur vetëm artist mirë, por edhe njerëz shumë mirë kam njohur. Jam shumë e lumtur. Edhe unë doja t'i thoja që gjithëve që ta shohin sa më shumë të eksperiencë, sepse jepet vetëm një herë në jetë, është shumë e bukur si eksperiencë. Faleminderit shumë Fasli dhe doja të thoja nëse ke dëshirë të vish pranë Inconic Studio, nëse do të vazhdosh kurset ose të përmirësohesh, ne të presim dhe e ke derën e hapur. Të përshëndes. Shumë faleminderit. Të përshëndes. Paqen. Gjithashtu urim ndihmë. Tani do vazhdojmë me sfidën e javës me grupin e radhës, i cili është Izmiri, Gjani dhe Joana. Okej. Okay. Por këtë javë kemi pasur mungesë Gjanin. Gjani, ku ishe ti? Se vetëm po na mungoni. Ndodhesha në Rom për moment. Na shpjego pak më shumë se ku ishe, se kemi dëshirë të dëgjojmë. Kam pas një convention, një konkurs me tatu që bëhej një herë në vit në Rom dhe kisha dëshirë shumë të merra pjesë, ku merrnin pjesë nga e gjithë bota diku ke 400 artistë. Dhe mendoj që ishte një nga eksperiencat më të bukura që kam pasur. Dhe dole në vend të tretë. Urime, shumë urime për Gjanin. Ndjekim. Ndjekim sertin. Përshëndetje të gjithëve. Si jeni sot? Shpresoj që jeni gati për sfidën e radhës dhe besoj që keni marrë pak fuqi nga sfida e kaluar. Duke qenë se është muaj tetor, tematika sot ka pikërisht të bëjë me Halloween-in dhe ju do të përdorni pra këtë tematikë për dizajnet tuaja dhe duhet të implementoni në dizajnet tuaja dhe në tatuazh stili dark work ndërtuar me dot work tattoo. Mund të përdorni teknikën scratch për të krijuar efektin e hijes me pika ose pika individuale. Kjo është në dorën tuaj. Dhe duke qenë se nuk kemi kohë për llafe, le t'ja nisim nga puna. Mund të jetë një sfidë interesante në një stil të veçantë. Është një stil që i përshtatet dhe stilit tim të të punuarit. Si themi, ta bën diçka lidhur me pirat? I ka qejf piratut? Kam një qejf. Çfarë mund të bënim për shkak? Mund të diçka frikshëm. Nuk e di të pjesa thesare të punë, se puna e thesare më kuar. E dashuroj dot workon, edhe black workon, po për dot workon mbaraj. Jam shumë i kënaqur me ndarjen e punëve të grupeve. Okej, okay, perfekt. Shumë e bukur. Edhe mua më pëlqen. Shumë bukur. Vendosim këtu pastaj. Vendosim këtu. Kjo është pizza. Më pëlqen. Ta marrë gjanë njërë? Po. Do të në e ndojë sugjerim? Ta marrë direkt. Tani, ne po mendonim për një dizajn, që këtë të të regoj, është ky. Po, ndonjë të kushe, po. Pjestarët e grupit ishe i lumë tërë fakt, se kisha Gjanën, kisha Johanën, janë artistë mirë. Nuk mendo se po japim fuqi Izmir, për shkak se ai ka bërë dy tatuazhe. Që në radhës tjetër mund ta kemu shansin që të bëj një tatuazh. Edhe pse ishte grupi im i parë, mendova se do kishim disa konflikte të vogla, por që jo, shkoi shumë mirë. Unë mora përsipër këtë tatuazh sepse kisha ditë që e studioja për këtë stil. Falenderoj Alpha Tattoo Supply për produktet që na mundëson. Unë i përdor vetë, qoftë në punë, qoftë në trupin tim, edhe di që ka produkte vërtet cilësore dhe jam shumë i njohur. Ne kemi pikë të dobta fare, ndërsa pika më e fortë jam unë. Po thoj se punat ishin në njëjtë nivel, kishte shumë pak diferencë. Jam i kënaqur që bashkëpunojmë shumë mirë. Atëherë, Izmir, Joana dhe Gjani. Gjani, mendon se mungesa jote ka shkaktuar ndonjë problem në këtë grup? Jo, nuk mendoj, se punën që pash Izmiri
i qan, kështu që pëlqeu puna e Izmirit. Shumë. Atëherë unë doja të pyesja, pse vendosët si grup që përsëri punën ta bëj Izmiri kur në grupin e kaluar ishte po i njëjti që ka bërë punën? Joana. Po mendua. Pa, më fal Joana. Shumë pa drejt në fjalë pjesën e grupit Xhanit, a mos më merr për këtë Xhanit. Sepse nuk, më fal, nuk të dëgjova. E shikoj pak pa drejt pjesën e grupit që ishte Xhani, sepse arsyeja? Sepse unë u penalizova për me vajzat për punë 2-3 minutash dhe pastaj isha prezent në studio. Xhani si ishte, më fal, e shoh pak grupin. Nuk po shef një grup. Tek ju ishte tjetër gjë sepse nuk kishit komunikim dhe ndërsa ne ishim bledhur, ishim edhe tamam në pasin Skype apo gjë. Le të ti përgjigjet Xhani. Me fjalë shof. Okej, mund të shkojmë si puna jon. Mund të ndodhesh ajo, por gjithsesi motivimin e dhash, edhe besimin e kisha. Ëh. Jo, okay, mund të pavarësisht grupi tuaj ata nuk kanë bëhet, nuk kanë pas debat, e thjesht kanë mund. Debati do jetë o burr, se tash ne për debat. Po më ne nuk kanë dakord, okay, to. Po ne nuk çojmë me të lutem me aq edukat. Jo, ju është nga tu kush. Përderisa Xhani nuk ishte, po ne ishim gjithkohon komunikim me Xhani. Ç'ç kuptimet ajo? Po ikim nesër, edhe po të marrim Skype ty dhe flasim ne nga Skype ti radhë.